Dy tragetet që duhet të niseshin mbrëm nga porti Durrësit për në Bari, u nisën vetëm sot në mëngjes, pra me 7 orë vonesë si pasojë motit të keq. Ndërkohë që parashikohet të mbërrin në Bari rreth orës 14, ndërsa tragetet e linjës Bari-Durrës mbërritën orar. Në det të hapur forca arriti 9 ballë. Në mëngjes moti ka nisur të qetësohet dhe në orët në vazhdim pritet që forca e detit të bjerë. Edhe sot anijet e tonazhit të vogël dhe peshkaregjat do të qëndrojnë të ankoruara në port. Probleme ka pasur edhe në qytetin e Vlorës. Tragedi i linjës Brindisi-Vlorë është nisur nga porti i Brindisit në orën 5:45 minuta.